Vllaznia dhe Erzeni e mbyllën fazën e parë në mënyrën më të mirë të mundshme, praktikisht me fitore kundër Bylisit dhe Tiranës. Këtë herë do të sfidojnë njëra tjetrën për të matur forcat dhe për të kuptuar se sa larg mund të shkojnë në këtë kampionat. Vllaznia do të kërkoj hakmarin për atë sfidë të humbur në javën e parë kundër Erzenit dhe të tregojë se është një nga skuadrat që do të luftojë deri në fund për titullin kampion. Golat nga mesfusha janë ata që ngrohin Mireliosën, por tani trajneri pret që Sulmi të marrë përgjegjësi dhe të ndihmojë ekipin në fazën e dytë. Herald Marku ka qenë lideri, ndërsa Heriç dhe Jonuzi gjithashtu kanë gjetur rrugën e rjetës. Ndërkohë që përshijakasit morali është i lartë. Pas fitores ndaj Tiranës, të besuarit e Kaplanit duan të vazhdojnë në rrugëtimin fantastik të fazës parë. Sfidat e mëdha janë ato që ekzaltojnë shijakasit, por të vetëdijshëm që në Loro Boriçi nuk do të jetë as pak e lehtë. Erzeni është shfaqur një skuadër cinike deri tani, teksa 4 fitoret e arritura i ka siguruar vetëm me një gol. A do t'ja dalë ta bëj këtë gjë edhe në Shkodër?